Në prag fushatash elektorale, partitë politike përdorin forma nga më interesantet për të rritur numrin e votave në favor. Një nga këto është edhe zhvendosja e votuazve potencial nga një qytet në tjetrin, duke e regjistruar si rezident të rregullt dhe natyrshëm edhe duke i përfshirë në listat e votuazve. E nuk flitet për provinca me disa mira banor, sepse aty mund të biesh lehtë në sy, por për Tiranën, kryeqytetin ton 1 milionësh, ku nuk të njeh as komshiu, por mund të njeh një punonjëse e përgjegjshme e gjendjes civile, e cila na vuri në dispozicion këto deklarata notariale që na zbuluan një skem skandali të padokumentuar asnjëherë më parë. Bëhet fjalë për kontratën e tre banesave në njësinë administrative numër 7, të cilat Fation Dhuli, punonjës i Bashkisë Tiranë, së bashku me një të njohurin e tij, ja japin me qira 8 personave që nuk kanë asnjë lidhje me njëri tjetrin. Pra, në tre banesa bëhen rezident 8 persona që me shumë mundësi nuk njihen ndërmjet tyre. Fation Dhuli, të cilin do ta njohim pak më vonë, është aktualisht drejtues i Qendrës Sportive Tirana, drejtues i ndërmarrjes Metalike Tirana, drejtues i oficinës automjeteve, drejtues i Qendrës Rekreative të Kulturës, drejtues i parkut të transportit urban të udhëtarëve. Të gjitha këto institucione në varësi të Bashkisë Tiranë. Dhe kur janë lidhur këto kontrata, nga 17 deri më 21 mars të këtij viti, vetëm pak ditë nga fati ligjor i lejuar për ndryshimin e adresave në kohë zgjedhjesh. Sipas kësaj kontrate që kam në dorë, Besim Almeta, banues në Burzull të Vorës, Ilir Maçi dhe Klodian Dalliu nga Babroi i Kamzës, Dorian Sula, banues në Bathore dhe Genci Allushi nga Librazhdi, do të qëndrojnë mbi një vit të apartamentet e Fation Dhulit, përkatësisht në hyrjet 7 fraksion 6 dhe kati parë seksioni A të njësia 7 në Tiranë. Pra, në të njëjtin blok pallatesh. Siç e tha më sipër, këta persona pretendohet që të banojnë në të njëjtën shtëpi. Nëse mund të jenë edhe hallexhin që janë shtrënguar disi për të kursyer në Tiranën e shpimeve stratosferike. Sidoqoftë, një qokë meritojnë. Un kisha një këshon e qëra, apo jo? Po, po, të lutëm, pëse banon vetë aty? Po, ki banon? Shka në gjashë, më banon për të dojtore që të përna. Së është dojtore që të dhe? Po, s'ke zhe që është kinë të më gjerë aty? Tek tuk të tek tuk të shka në gjashë, apo ja? Ka dhënë këtë tjetër është bëjë ka për mund një shtatë. Është të këtë të në dyshje, ka të varë. Së të përmë gjejë shtruë, bëjë. Sëni, e të shenë të që më bëjë. Në asnjërën nga dy banesat e Zotit Dhuli nuk gjejmë asnjëri, por nga sa na thot administratori, në njërën jeton vetë drejtori me familjen, dersa në tjetrën jeton një shtetas turk. Ndërsa banorët 2 mujor pas kanë ikur bashkë me votimet. Mission completed apo ndoshta nuk i ka pëlqyer Tirana? Për ta kuptuar këtë, shkojmë t'i takojmë në banesat e tyre reale. Po fali, Besim Kalmeta, Asia Ramazan. Besim, si të thotë? Është bashkëshorti juaj? Po. Besimi jeton këtu atëherë? Po. Ja është në punë, po në Tiranë. Nuk jeton në Tiranë? Po herën është që jetoshim me Qeratje, po nuk po shumë. Shti ka para, ka të përshmush. Ka të bëftu. Që po jetoshim atje. Që po jetoshim atje. Për shpa e keni bërë në Tiranë? Nuk e di, sënë të burë. Nuk e di. Punët e burrit. Kjo është periudhë. Në Tiranë nuk jetoni, domethënë, realisht. Nuk jam këtu, jo, nuk jam këtu. Se ka jetesë realisht dhe jo realisht, mësohen shumë gjëra në Tiranën e 2023-shit. Zonja e pranon që kanë bërë sikur ishin rezident në Tiranë. Ne nuk mund ta themi se kjo është bërë thjesht për votime. Se themi dot këtë? Ju mendojeni vet. Tani do provojmë diku tjetër. Alo? Alo, po shëndetje. Dhe të dija vetëm tjetër janë Sula i cili banon të njësja 7, apo jo? Po, tani po. Keni shumë që jetoni aty? Jo, tani shpesh kam shkuar. Unë mujo. Doriani këmbëngul se jeton në Tiranë, por vëllajti po hon të kundërtën. Madje i hedh një sy banesës për ta gjetur. Kjo është Pjetër Jane. Po, të shumë. Okej, të lutem. Është apo? Po, e keni një vlandë një qështë? Por më tepër që më përpara, ne ishim në banesën ku pretendon se jeton, por që ja kishte zënë turku. A dyshje ka të marë. Po, në gjithë të unë. Tani, do të përvojmë të takojmë një tjetër banor të ri të Tiranës. Vini Ilir Maçi, me Afsin Gani, keni tek njësi a shtatë si pasaportezim. Po, po, po. Keni shumë që keni shkuar atje? Jo, shumë, po. Tre muaj. Ju punoni në bashkia, po? Po. Këtë bashkia të Tiranës. Iliri është
është rezident në Tiranë, por në çdo orë të ditës gjendet në banesën e tij në Babru. Me sa duket, nuk i ndahet dot shpirti nga shtëpia e tij e vjetër. Qiramarsit pesa shihet nuk preferojnë as pak të jetojnë në kryeqytet, nuk është se kanë faj, teksa do të ishin të detyruar ta ndanin banesën me të panjohur. Këtu ndoshta ka faj qiradhënësi. Ju keni banesën 7 fraksion 6 tek seksioni C dhe katin e parë tek seksioni A? Jo, jo. Jo. Fation Dhuli, drejtori i famshëm që përmendëm më sipër, dhe pronar i ligjshëm i dy prej banesave të dhëna me qira, gati na i lëshoi çelësat në dorë, duke mohuar të jenë të tij. Por më pas kujtohet dhe e pranon realitetin. Kanë bërë disa kontrata, kanë banuar disa banor nga Kamza dhe Vora. Për këtë spot. Atëherë për shtëpinë tuaj 76-ta, ku banoni ju, kanë banuar disa banorë, ku kam dhe kontrata që keni bërë ju. Kanë qenë në mars, pra në kohë zgjedhjesh. Ju i keni kthyer shtëpinë tuaj në B&B apo? Kanë qenë të afërmit e mi, që kanë qenë. Janë të afërmit tuaj? Kanë jetuar me mua. Ju keni kaq shumë hapësirë për të mbajtur dhe këto kolegë Bashkisë Tiranë? Po ti mund më shta verifikosh. I keni tani momentalisht në shtëpi? Po. Kanë dalë, kanë shkuar në punë, ndoshta. Unë kam shkuar në shtëpitë e tyre, diem kupton, edhe kam vërtetuar që ato janë në shtëpitë e tyre. Dhe më kanë thënë që jo, thjesht kanë bërë pasaportizimin këtu në Tiranë, domethënë tek njësia 7. Mbase për të votuar apo jo? Ky është pretendimi juaj, ku qëndron problemi se kanë jetuar. Etika nuk më lejon të pyes për kë kanë votuar, se kuptohet qartë. E konfirmoj që kanë jetuar dhe po jetojnë. Po jeton mentalisht tek ju. Po po, kanë familjen e mi, ta afër, krushi, për çfarë do duhet më shumë që punojnë Bashkinë e Tiranës? Më duhet më shumë që kanë votuar për zgjedhjen, mbase këtu. Po normal, kanë votuar, i ke pyetur, po kanë votuar se për kë kam. Prandaj kanë bërë pasaportizimin këtu. Kanë ardhur se ju është nevojitur të bëjnë edhe ata jetojnë në këtë njësi, kështu që. Pra pushime fushate. Ky është problemi juaj. Në fakt, ky është problemi juaj, zoti Dhuli. Dhe një problem shumë i madh për të cilin në një shtet normal ndoshta do të duhet të jepni sqarime tek autoritetet ligjore. Këto vete kanë pohuar me gojën e tyre që nuk jetojnë aty. Jetojnë në Kamoz, në Vor. Nëse ata kanë vërtetuar ata, atëherë ç'do duhet të bëjmë? Pse të duhet gjithçka e pranuar përpara kamerave pa ju dritur shepiku, pavarësisht se me shumë të pavërteta brenda, si për shembull, kur pohon se personat në fjalë jetojnë në shtëpinë e tij apo kur deklaron që janë familjar të tij. Familja e madhe, ëh? Por pas drejtor Dhulit, duhet të njihemi edhe me një tjetër mjeshtër të dhënjes rezidencës në kohë fushate, Hysni Karaj, i cili ka strehuar në shtëpinë e tij tre zonja. Ariana Krypi dhe Alma Kunxhiu nga Buqiza, si dhe Liliana Hoxhallari nga Kamza, duhet të jetonin në këtë banesë me numër 2 fraksion 5 seksionit C në njësinë administrative numër 7, por duket qartë se nuk kanë ardhur asnjëherë në shtëpinë e tyre të re. As në lagje ndoshta. Por në adresat e mëparshme, jemi të sigurt që do t'i gjejmë, si për shembull Lilianën në shtëpinë e saj në Bathore. Këtu banon Liliana? Banon ata që vjen nga puna. Unë ndaj në Tiranë, ashtu me bashkinë Tiranë. Liliana Hoxhallari jam... Ju jeni, ju punoni në bashkinë, ndërë. Ju keni jetuar në Tiranë apo gabohem? Në Tiranë me keni... Jo shpinë, po pasaportizimin e këto. Dhe kam ke 7. Keni 2 muaj, 3 muaj që keni kaluar të këtë? Pra vetë është mirë. Kalu të shikë. Zonja e pranon që ka pasaportizimin në Tiranë, por nuk ka jetuar asnjë ditë në banesën në të cilën është regjistruar. Ndoshta këtë na e sqaron zoti Hysni, që i ka dhënë shtëpinë me qira. Unë jam Matilda, jam gazetare nga emisioni Piranja, dhe aty bëja një pyetje shumë thjesht. Zonja Liliana Hoxhallari nga Kamza, Ariana Krypin dhe Alma Kunxhiu nga Bulqiza i njini? Jo. Sepse ato në letra, në këto dokumentat që unë kam të kontrata, momentalisht banojnë në shtëpinë tuaj tek seksioni C, hyrja 2 fraksion 5. Dhe çuditërisht kanë ardhur në 20 mars, pra kohë zgjedhjesh. Për çfarë kanë ardhur, mund ta di? Ato kanë bënë po kanë në zonë kanë. Pra kanë bërë? Kush janë ato? Atëherë, janë personat të cilët ju i keni mbajtur në shtëpinë tuaj. Pra tek hyrja 2 fraksion 5, seksioni C. Mos kanë ardhur thjesht për të bërë pasaportizimin këtu dhe për të votuar? Jo, më zotni. Jo, më zotni, ata kanë ardhur. Kanë jetu ca ditë dhe kanë. I keni mbajtur këto tre persona të ndryshëm që nuk kanë lidhje me njëri tjetrin në shtëpinë tuaj, keni kaq shumë hapësirë? Ma këtë një përgjigjes. Po jo të këtë... Ashtë një pyetje shumë e thjeshtë. Apo thjesht për bërë pasaportizimin dhe për të qenë votues këtu, tek njësia 7 në Bashkinë Tiranë. Jam e drejtë në këtë që po them? Gjallë, një sekundë se nuk më kujtohet se... Zoti Karaj, i keni mbajtur në shtëpi, si nuk të kujtohet? Është kontrata juaj, i keni firmosur juja. Hysni Karaj që ja lëshon Liliana Hoxhallarit, ja lëshon Alma Kunxhiu dhe Ariana Krypit. Ja lëshon për një vit, rastësisht në kohë zgjedhjesh. Nuk kujtohet për momentin, që të shoh fjalën. Po mos më tani se zoti Karaj, të lutem, asnjë muaj nuk ka. Mos thjesht për të votuar. Pas kemi marr kontratën 3 ditë. Zoti Hysni u largua me premtimin se do na sillte kontratën, pavarësisht se një kopje të kontratës e kemi ne në dorë. Sidoqoftë,
Por të qënë korekt me të, e telefonojmë pak më vonë, por kësa radhe, duket se e ka kapërcyer tronditjen e më pashme dhe ka ndryshuar tonet. Kontratën e ke për të sqaruar? Unë kam kontratën, kam gjitha në raset të mu. Do është të mund bësh dhe filmi, në mund të ke personale me më personale. Po mi ku shetis mund të gjithë kërko mund të ka posë në spion, po të ka duhe si e një në të kanale. Dhe të të thamë dhe shka, dhe të pa pa koma, se po gjithë me koma në mund të qeshë. Nga shfar ke frik? Ha? Atëherë duhet vërtetën. Të më dhe të po bëhe të i ba, sa të dushme ose. Po më kërcëno? Po të kërcëno, më të fjerën, po të fjerën, më bëshin moshin. Nëse ti më pa një shëpim, unë të të një kazinë. Çfarë? Do me thënë përveç këtyre, keni bërë dhe kontrata të tjera me njerëz të tjerë për vot, a? Atëherë, përveç këtyre që ne kemi zbuluar? Po para vetë vjetë më, unë bërë kontrata. Shikojë në atë, kush është fotë, te unë. Pavarësisht kërcënimeve me tone të ngritura, zotëria nuk i dha përgjigje pyetjeve tona. Si është e mundur që në një banesë të vetme të ketë lyrë si qiramarse tre zonja që nuk kanë asnjë lidhje me njëra tjetrën? Si është e mundur që të treja zonjat kanë bërë këtë kontratë me qiradhënësin në ditët limit të afatit të paracaktuara me ligj për ndryshimin e adresave? Si është e mundur që banesa në fjalë pas verifikimeve tona është bosh ditë dhe natë dhe për më tepër zonjat në fjalë jetojnë në të tjera banesa? Madje e konfirmojnë. Tu banon Liliana? Në shtyllë. Këto raste që janë zbuluar nga një individ i përgjegjshëm janë një pikë ujë në oqeanin në një formule që dyshohet se zbatuar në ditët e zgjedhjeve. Kjo formulë duket se kishte në fokus ndryshimin e adresave dhe spostimin e votuesve të sigurt për të krijuar depozita votash për kandidat të caktuar. Ne sonte denoncuam me prova të pakundërshtueshme dy raste flagrante. Tashmë i takon SPAK-ut, KQZ-s dhe partive politike për të hetuar se sa raste të tjera të ngjashme ka dhe sa ato kanë ndikuar në rezultatin e zgjedhjeve të 14 majit. 70% e qytetarëve të Kamzës punojnë në Tiranë. Pra vinë për ditë në Tiranë. Përveç se punojnë, duket se edhe votojnë.